Vetë merë të shkoja unë këtë Dinamo. Ishte pa besushme. U bëj një film në çdo stil. Na u kushtua, ne? Dhe unë në detyrova të heqë fustanë e nusës, ashtu me ato karfica e kështu si qisha. Shkova në stadium. Dola tre javsh, edhe të gjithë dhe shumë me këllinde, këllindur apo... Dhe jo e dashuroj, po ato unë nuk jetoj dot, dhe më sinqerisht nuk jetoj se më plotëson. Profil me Lulzime Dukën, të dielën, ora 17, në Euronews Albania. Here, welcome to Inside Albania with me, Alice Taylor. This week I have an exclusive interview with Karl von Habsburg, a former European Parliament politician and